Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, jemi sërish së bashku si çdo thon në mbrëmje këtu në studion e përjashtme AdriaSport ku do të diskutojmë rreth kësaj jave futbollistike e cila është luajtur për kampionatin tonë kombëtar, është luajtur java 6 e tij, ndërkohë që kemi edhe një javë shumë të rëndësishme futbollistike siç është ajo e ndeshja me kombëtar, ndeshjet e fundit në grup të kombëtarëve son ajo e datës 8 tetor përballë Serbisë dhe 4 ditë më pas pikërisht datën 11 në Armeni. Ndërkohë do ta nisim bisedën e parë ose më saktë pjesën e parë të emisionit do të diskutojmë rreth kampionatit kombëtar dhe do prekim pak me detaje ndeshjen mes Teutës dhe Bylisë fituan nga Durrësaka me rezultatin e përgjithshëm 3-0, ndërkohë që pa humbur kohë prezantoj të ftuarit e kësaj mbrëmje, janë dy kolegët e mi gazetarësh, Artur Korriku, Artur mirëmbrëma dhe mirëserdhe në studio. Mirëmbrëma është dhe Jeton Rexhmati, mirëmbrëma Jeton dhe mirë se ke ardhur. Artur, si e ke parë këtë javë të gjashtë të kampionatit kombëtar të futbollit? Po ti paraqes edhe rezultatet. Vllaznia ka barazuar me Kukësin me rezultatin 1-1, Partizani fiton derbin e Tiranës me rezultatin minimal 1-0, Flamurtari fiton me një ndeshje tenistike le të themi përballë Tërbunit, 7-0 kanë fituar Vlonjatën duke u kthyer tek rezultatet pozitive, ndërkohë që skuadra e Teutës ka fituar me rezultatin e pastër 3-0 përballë skuadrës së Bylisë të Ballshit. Mallakastrotët kanë qenë pafuqishëm në këtë përballje, ndërkohë që është mbyllur java 6 e kampionatit me ndeshjen mes Laçit dhe Skënderbeut e fituar nga kampionët fuqi me rezultatin e përgjithshëm 3-0. Një pjesë mirë të ndeshjeve kemi ndjekur, sidomos derbin Tirana-Partizani, ai shumë të pritur, një derbi i luftuar, një derbi me një tifozëri shembullore, për cilës do të nxjerrin shembull edhe tifozërit e qyteteve tjera, pra për mendimin tim fituesi kryesor i derbit kryeqytetës ishte tifozëria, sidomos ajo e Tiranës, e cili ishte shembullore sin koreografisë edhe në sjellje stadium. Ndërkohë që po të kthehemi pasaj këto rezultatet, unë nuk shoh ndonjë çudi në rezultate, janë rezultate të prishme në kuptimin e fitimeve, pasaj sasia e goleve le pa vend për diskutim. Shikoj se Skënderbeu nuk ka më konkurrent, po marshon shumë i sigurt përpara, pasi përplasja e skuadrave ndjekse me njëra tjetrën e bën ato që të humbasin terren kështu Skënderbeu. Kështu që tabloja e kësaj jave është që Skënderbeu vazhdon fitoret, e ndjek Partizani por me pak distancë, është ose distanca që e ndjek Partizani qendron konstante, ndërkohë që 3 pikë përpara Skënderbeu, 2 pikë përpara Skënderbeu. Skuadrat e tjera janë në pozicionet mesit edhe që luftojnë ndoshta për një vend në Kupat e Evropës, por që nuk kanë si objektiv fitimin e kampionatit. Ndërkohë që pjesa tjetër, ajo e shkallëve të fundit, që përbëhet nga Vllaznia, Bylisë dhe Tërbunë, kjo është treshja që tashmë është konturuar dhe që do të luftoj për të shpëtuar në skaderet. Pak njëra për tyre se dy dalin direkt. Cilësisht futbolli këtë javë në dhuroj edhe spektakl, në dhuroj edhe shumë gola, pati dhe surpriza, pati dorheqe trajnerësh, kemi dy dorheqe trajnerësh, kemi dorheqen e trajnerit Canaj, i cili pas ndeshjes dhe të trajnerit të Pukës, për shkak të humbjeve të një pasqenësh që ata vopsojnë, Canaj e dha dorheqen pas humbjes së ekipit të tij Mallakastriot në Durrës, ndërkohë që ai Tërbunët e dha pas humbjes të thellë, humbje më e thellë regjistruar gjatë gjithë këtyre javëve të kampionatit, 7-0 në fushën e Vlorës, por që u luajt ndeshja në Bylis për shkak të kushteve jo të favorshme të stadiumit të Vlorës. Tash ajo që përdorën fjalën e kolegut, ajo që bjen sy është Teuta, sepse ajo është pjesa që neve na intereson më shumë si banorë dhe tifozë të asaj skuadre që jemi. Teuta fitoi 3-0. Vazhdon të jetë pragmatiste, pra këtu është një merit e madhe e trajnerit, por dhe e ekipit që ka objektiva të qarta në kokë, ka ide të qarta se ku do të arrijë, sepse është Teuta deri tash nuk po i fal skuadrat e nivelit saj dhe pak më ulët. Para Teuta e di se me kë mund të fitoj dhe në ato ndeshje jep maksimumin dhe drejta shi ka rrit rezultatet maksimale duke marrë pikë plota dhe këtyre skuadrëve duke i mundur të tërë Vllaznin, këtë Ballshin, Tërbunin,
Pra ka bër po bën pik dhe ka fituar me flamurtarin që është në kuotën e 12 pikëve. Pikërisht, pra është ka pik goxha në raport me sasinë e ndeshjeve të luajtura dhe mendoj që Teuta do të ketë një kampionat të mbar këtë vit, pavarësisht se trajneri i saj është një trajner tashmë i sprovuar sepse ka drejtuar skuadrat elitare të Shqipërisë, kërkon të tjera objektiva, pra ka të tjera synime, pavarësisht se Brumi skuadra për mendimin tim jep aq sa është skuadra, por ai duket e shikon pra ka kjo skuadër mund të nxjerrë dhe më shumë fitore, mund të nxjerrë më shumë pikë. Urojmë që të arrijë këtë objektivi, pasi deri tash Teuta ka filluar me këmbë mbar një kampionat maraton të gjatë sepse dihet që është me 4 faza, janë 36 ndeshje, janë luajtur vetëm një pjesë e vogël e këtyre ndeshjeve, ndërkohë që pjesa tjetër janë 30 ndeshje të tjera pa u luajtur akoma. Pra kampionati quhet ende në fillimin e tij. Korriku thotë që nuk pati surpriza kjo javë e 6 e kampionatit. Si e pat në optikën tuaj? Do të thoja që surprizë ndoshta ishte barazimi dramatik i ekipit Skuadrën të Vllaznisë në minutën e fundit shtesë, që barazon me ekipin e Kuksit, pavarësisht disniveleve që kishin apo rasteve të shumta që kishin brazilianët e Kuksit. Por në pjesa tjetër me ekipet themi fituan pretendentë, pavarësisht se te ndeshja fremurtarit me tribunë nuk pritesha rezultat. Mbasi edhe pas ndeshjes trajneri ka thënë u trajtova nga lojtarët dhe bën atë që donin. Domethënë sipas trajnerit ato që urdhri apo ajo që bën lojtarët ishte shkakonin trajnerin. Domethënë bën një tatë në fushë. Ndoshta edhe në Durrës te rezultati 3-0 domethënë për pak minuta u bën 3 gola. Edhe ne si tifoz nuk përse e prisim një e themi një 3 gol është shpejt. Po që gjithsesi ekipi është shpejt që në minutat e para të takimit, por ajo që më bëri të paktën më shumë përshtypje nga kabina e transmetimit ishte fakti që Teuta ishte mobilizuar shumë mirë ose rreshtuar shumë mirë në papavarësinë e saj. Atë që tha Korriku është që Magani ishte ndërtrajneri më të mirë që kemi, domethënë në çakullin për momentin dhe gjatë gjithë kohës ka kamat ekipin të karikuar, gjatë gjithë kohës domethënë përveç servitjeve dhe anës teknike apo anën morale dhe atë shpirtërore, duke mos e lënë ekipin që të themi, ok, ka bërë disa fitore, por të mos rshkasë dhe mos kalon në eufori. Është ndërtrajneri i cili besoj ka karikuar dhe ka përgatitur shumë mirë ekipin. U shënuan golat të shpejt, ndoshta pak edhe për fajt të mbrojtjes së Ballëshotit. Mustahila dhe Dita kanë qenë tre autorët e golave. Ishin aksione, dhe gola aksidentale apo gola nga goditje standard, domethënë ishin aksione të rrjedh ndoshta në një pjesë dhe ajo pjesë e servitjes që bënë lojtarët. Ja ku do bëllin kraj ishte i papërmbajtshëm, qoftë dhe veterani Hodë, cilin ku e tregon të moshën në atë ndeshje. Pasi gjendesh nga porta kundërshtare në portë vetëm, nuk kurse e gjithë ekipi a dita, por pjesa e dytë ndoshta diçka më ndryshe e morën më lehtë, pasi ishin në avantazh të tre gole, më morën më lehtë dhe ekipi Ballëshot disi e morën vetëm e kujtuar që në Durrës ishte për futboll dhe për plazh. Pasi dhe në pjesën e parë nuk kishin ardhur për relax, thjesht prisin dhe shikon që bërë gjatë pjesë e dytë e rimorën, sërish vetën fituar dhe një penalti. Basë minutës gati nga minuta 60, nga momenti penaltisme dhe 57, atë ishte moment që ekipi Ballëshot sigur, duke sigur i zgjuat, dhe u rifut në loj. Ndërsa për ndeshjet tjera, Skënderbeu të regon që është ekipi për të mundur, Skënderbeu të regon që është ekipi cili jo më kotë është ka që kampion në radhazi, është ekipi cili ka një grup fantastik lojtarësh. Ka një grup lojtarësh që domun kam përshtypjen që do kalë shumë kohë që një ekip po shqiptar kjo një grup tillë. Qoftë domun edhe marrëdhënia ndërmjet lojtarëve dhe stafit teknik. Janë lojtarë të cilët edhe pa parë fare domun ku kanë shokun e dinë që në pozicion gjendet. Ka lojtarë si Sali domun në sulm apo shkëmbë veteranë shkëmbë i cili domun dërgon topin aty ku duhet në momentin e duhur. Për sa i përket ndeshjes të derbit. Ishte një derbi, themi, ishte një derbi 1-0, besoj që do më ishte ndeshje deri diku e barabartë, ishte ekipi Partizani si që ka ndodhë në ndeshje të fundë, do më ditë të shuzar shumë mirë rrasë dhe momente që jepen. Tifozëria shumë, do më tifozëri shumë e zjarë dhe shumë e madhe në numër, po që deri diku që aloj pak pjesë tifozërisë Partizanit me rëmune dhe problemet që shkakton. Kanë edhe ato lezet një vetë në ndeshje, derbi, si kursi që ajo dhe... Ok, në derbi po përbën në problem në shumë ndeshje dhe vetëm në derbi. Ndoshta kjo pak e dëmtoi atë pjesën e bukur të derbit. Por ju Korriku si e shikoni Tiranën?
e Shkëlqimuçës. Është ajo Tirana e cila Tirana Tirana erdhi shumë e karikume, domethënë erdhi me një si një skuadër si një skuadër e madhe në letër, pra që u shoqëru nga një fushat shitjesh dhe blerësh lojtarësh, u ofruan lojtarë që sipas specialistëve pranë klubit po dhe gazetarëve analizës sportiv do do jem në një fizionomi tjetër, pra do ishte një skuadër rivale për të fituar kampionatin, por për mendimin tim deri tashi nga ajo çka kemi pa, Tirana është e dështuar në fushatën e blerës futbollistëve, pasi nuk po shohim ndonjë skuadër surprizë që do të bënte Ja vetëm ja 6 javë, do të bënte deri tashi po flasim. Çka kemi parë deri tashi Tirana nuk është se po tregon në një skuadër të madhe. Përkundrazit, ekipi i vjetshëm ishte më luftarak, më grintos, kishte më shumë ego në fush për të për ta fituar ndeshjen. Tirana vetëm fund ishte si pretendent për kuadrin Europa ashtu dhe për kampionat, pasi ishte. Kështu që unë nuk bindem, diçka që Tirana nuk funksionon, ekipit i mungon harmonia, i mungon grinta për të fituar, pra ekipi nuk është i denjë deri tash për fanelën që mban, pasi fanela e Tiranës është fanel shumë e rëndë që kërkon tjetër performancë në fushën e stërvitjes. Nuk di kurse nëse do ta zgjasim më tej, ekipi Partizanit edhe pse nuk është një skuadër që ka yje brenda skuadrës, siç skuadra e Skënderbeut, po tregon një tjetër fytyrë, është një skuadër luftarake, një skuadër me përgatitje të mirë fizike dhe atletike, pra Starova ka bërë një punë shumë të mirë me këtë skuadër. Në fillimet e kampionatit dhe ndeshjet e para kampionatit janë ndeshjet turnet që bën skuadrat nuk tregoi edhe ndeshjet e për Kupën e Evropës, jo eliminuar që në ndeshjen e parë nuk tregoi vlera, duke skuadra ishte në kantier, ishte në formim e sipër, ishte duke u përgatitur pasi shumë lojtarë në afruar dhe për mendimin tim Partizani ka qenë më efikas në blerjen e lojtarëve. Unë mendoj që Tirana në ja ta përfundoi Korrikut atje. Unë do ta mbyll këtu. Tirana në janar besoj se do vej dorë në fushatën e dimrit, do vej dorë për të përmirësuar cilësisht skuadrën edhe me element tjerë që duket se i mungojnë asaj skuadre. Në fakt do thotë domun kam në mendim këtë kundërt për punën e Partizanit, pasi është vetëm një ndeshje e cila Partizani fiton pa kontestime dhe pa domun themi ato favorë të vogla të arbitrave. Gjithsesi asnjë kritik për Bilbilin. Në këtë ndeshje absolutisht. Është vetëm thashë është vetëm një ndeshje e cila me Partizanin nuk ka pas domun nuk janë kritikuar arbitrat për favorizim apo për mbajtje krau të ekipit të. Ju po flisni vetëm për 6 javë të luatura, nuk po flisni për ndeshjet e derbit apo. Unë po flas për fillim kampionati, fillim për sezonin e ri. Pasi, domun derbit gjithmonë kanë probleme, do kanë probleme tifoz, do probleme lojtarë, do ketë ka acarim nervash, ka dhe gabime të arbitrave, por në 5 ndeshje, domun Partizani 5 ndeshje ka pas hapur favorizime. Ka pas kontestime. Ka pas kontestime. Ka pas kontestime të cilët ishin shumë shikoj mund të jetë edhe komplet krete, domun jo vullnetshme se nuk mund të hynë temi tashi e bën me dashje apo pa dashje, por që gabim gjithsesi që ka vendosur në çurinë e ndeshjes, si me Flamurtarin, me Vllaznin apo edhe me ekipin e Ballshit. Kështu që nuk është se ka pas temat e çurisë që shpritesh. Ndërsa ekipi i Tiranës dy ndeshje të forta me ekipet rivale direkte ka humbur të dyja, si me Partizanin ashtu edhe me Skënderbeun, pavarësisht se bën një lojë shumë të bukur me ekipin e Korçar. Ndërkohë skuadrat e Hutës me 12 pikë në 6 javët e para të kampionatit, është kjo skuadër zoti Korriku për Kupat e Evropës. Tashi janë dy gjëra, domthonë e para të shkosh për të arritur dhe e dyta është pse skuadra e denjë për të ndeshur këtë. Këto janë dy gjëra që objektivi do të arritet objektivi fillimisht. Pastaj shikojmë për balet në Europë. Skuadra e Hutës gjithë fitoret e ka bindse. Me gola. Por domun gjithaj kanë në fushën e i ka bindse, jo ka fitoren transfer në lor. Transfer është shumë fuqishëm. Kjo është 3 pikë rëndaj, 3 pikë shumë i fuqishëm. Me fjalë, kështu që Teuta mendoj se nëse do të ketë këtë vazhdimësi, megjithëse un kam shumë besim tek stafi drejtues i Teutës, i cili kryesohet nga Magane. Ai është një trajner që stërvit shumë mirë skuadrat. Është shumë praktik, është kërkues, e man ekipin gjithmonë të karikuar dhe mendoj që Teuta nuk ka pse mos shkojë, sepse skuadrat e forta, me fjalë që janë Tirana dhe
nuk di se kush ka mund fus tjetër, on. Partizani. Partizani bën punën e vet. Kuksi, këtu është pra, pra është Korça, Partizani dhe dhe Kuksi. A do arri të udhët që të kaloj se duhet janë tre vendet e para. A do arri të udhët të kaloj ose Kuksin ose Partizani se për Korçën besoj se nuk arrihet më. Ose paktën Korça e ka të sigurt. E fortësh, nuk mund t'jap një mendim të sigurt që të udhët do jetë pjesë e kupave. Por mendoj që Teuta do jetë një rivale e fortë e kaçës e peshës para skuadrës. Pra do jetë në pjesën e sipër me tabelës së pjesë. Jo si vjet që pati probleme, po do jetë në nivelet e sipërme sepse fillimi i mbar është gjysmë dhe ka marrë një bagazh gjysha pikësh, janë 12 pikë, nuk janë pak. Në 6 ndeshjet e para të kampionatit. Sa un kam përshtypjen që stafi drejtues dhe ata dhe presidenti kanë ndjekur një strategji tjetër, duke mos i vënë objektiva ekipit për të mos e tensionuar, për të mos e lënë në tension dhe për të mos e karikuar sa duhet. Nuk pyesim çfarë bëj teknikët e drejtues. Problemi është që është propososh. A shikoj se janë 6 dhe vetëm në 6 ndeshjet e para. Atëherë, ekipi duke parë, më fal, ta çojë në fund logjikën. Ekipi duke parë se nuk ka objektiva të caktuar, nuk ka ngakesa apo depresion, luan lirshëm. Dhe ndoshta kjo lirshmëri dhe puna që ka bërë tani Magani është tuku është Teuta me në 6 ndeshje 4 fitore. Dhe një humbje themi që realisht dhe pamerituar me ekipin e Tiranës. Ndoshta edhe me ekipin e Kukësit ndikoi dalë me të Kuq. Por ajo që të them, ekipi i Teutës me këtë, nëse ka këtë performancë dhe vazhdon me këtë ritëm, padyshim që do jetë në Kupën e Evropës. Por duhet parë, pasi kampionati është shumë i gjatë, ndeshje pas ndeshje, domethënë shikohet ajo se çfarë mund të jap ekipi. Kjo besoj që them që duhet të jetë, por ajo që është plus për ekipin është nuk i kanë vendosë themi objektiva të caktuara që do të jesh në këtë vend dhe të kenë intencione dhe të kenë probleme lojtarë. Ju e ndiqni edhe gjatë seancave stërvitore tonë Teutën, është konsoliduar si skuadër Teuta aktualisht? Pikë forca e Teutës është kjo, është luan si skuadër. Nuk është se ka themi, okay, ka individ, ka lojtarë me eksperiencë, por ekipi i Teutës luan gjithë si ekip, luan si skuadër. Dhe këtë ka forcën, këtë ka atë armën e fortë ndoshta trajneri Magani që përgatit ekipin. Besoj që është ekip që ka ecuri konstante. Ju se shikoni Korriku, kush është pika më e fortë e skuadrës së Teutës? Edhe unë mendoj ke grupi. Teuta nuk është skuadër elitare, në kuptimin që është për kampion, është një skuadër që ka harmonizuar mirë raportet me njëra tjetrën dhe ky është suksesi. Jetës, pra, Teuta ka gjallëri, ka gjak, ka djemë të rinj, ka freski, që vrapojnë, ka freski dhe, ka dhe, tru me, dhe kjo me... nuk është pak për një skuadër që është në ndërtim e sipër. Unë mendoj që Teuta është një skuadër në ndërtim e sipër, pra është një skuadër që mendon për 2-3 vite të ardhshme që të jetë lartë. Sepse shikoj që ka dje me perspektivë dhe që shumë shpejt nëse do të kenë këtë ecuri si thash unë, nga ndeshje në ndeshje, pra të ecin të dalin në 4-5 vendet e para të tabelës që s'ka pse mos jetë kështu, shumë lojtarë do të jenë lojtarë merkatoje në vitin tjetër. Janë lojtarë që vrapojnë, lojtarë që duan të luajnë, janë lojtarë modest, kokulur, nuk janë unë shoh, ne kam ndjek 2-3 ndeshje, aq sa kam pas mundësi nëpërmjet televizionit që ka transmetuar Digitalbi. Dhe kam parë një skuadër tjetër në raport me atë, pra skuadra është rifreskuar dhe problemi është ashtu që të mbajë ritmin. Unë mendoj që ato çunat e Teutës këtë vit do të ecin mirë. Cilin nga skuadrat do t'i afrohen Skënderbeut? Kush mund ta ngacmojë për luftën për titull? Se me sa shikojmë me 18 pikë në arkun e 6 ndeshjeve, Skënderbeu e pati pikë me Tiranën. Dhe bile e të ndeshje duhet të kështë fitu Tiranë, në raport me mënyrën se si... U zhvillua ndeshja dhe shansin për gol e humi Tirana, që ma të gol mbyllë ndeshja dhe do kishtë tjetër fizionomi tabele e klasifikime dhe kampionate, nuk deshi fati, humbi ky lojtari nga Shkodra që lu me Liga, një gol që gjdo amator, në gjdo futbolisi ligave amatore, e kështë shumë kollajshme për të shënu, dhe në futboll dhe në futboll ai ligji i famshëm që po nuk e bëre Epson u konkretizua pikërisht këtë javë. Sa po humbi një gol sigurt që e mbyllte ndeshjen, sepse shumë 2 minuta më rapa binte Bilbili
i përfundimit të akimit. Psuan gol dhe që nga i moment, unë shof Skënderbeun të vështirë për të arritur, për të mundur, për të bërë një kampionat rival për sa i përket titullit kampion. Lufta do bëhet nga vendi i dytë e poshtë, kështu mendoj unë. Megjithatë, kjo distanca e Partizanit ende lë një shpresë, mund të jetë Partizani skuadra që do ta ndjejë ja pasave dhe ndoshta ndonjë çudi në takime direkte, sidomos ato që luajnë kryeqytet nga Tirana dhe nga Partizani, po skuadrat e tjera unë shoh vështirë për ta mundur. Ja sot për shembulli konkret, është një fitore 3-0 në fushën e pastër. Le pak për diskutim, Laçi është një skuadër e fortë, sidomos në pritje, pra në fushën e vet është skuadër gati e pamundur. Po që po luani në Kruj sot, jo në stadiumin e Laçit. Po prapse prap në anën e vet është goxha larg Korça nga zonë, po shoh që Korça ka një skuadër vërtet profesioniste, e menaxhon shumë mirë skuadrën, kuptohet. Skuadra është rritur sepse pjesëmarrja në Kupën e Evropës i ka shëndoshur edhe burimet financiare, gjë që ka mundësuar që mbajtjen e lojtarëve, marrjen e lojtarëve të mirë që sot janë në treg me vlerë mbi 1 milion euro si kërkohë. Po shkambi vjetër, po është ky lojtari me gjyqi që luan sulm, për cilën u bë një polemikë, ajo është kërkuar. Është kërkuar edhe nga Brugzi, klub Brugzi 1 milion e gjysë euro, por që nuk u shit për shkak se ishte vjedhje probleme që patën me Kuksin, për kartonën e lojtarëve dhe ishte lojtar Mercatoja. Pra, lojtarët e Korçës janë lojtar Mercatoja. Afrimi i Salihit, goleador shumë i fuqishëm, e ka bërë skuadrën shumë kompetitive, edhe që është një skuadër që i ngjan me shumë skuadrave të huaja. Në gjithë kuptim, mënyrën se si ka organizuar skuadrën, mënyrën se si ka organizuar skuadrën, mënyrën se si drejtohet skuadra, mënyrën se si trajtohet skuadra, se si stërvitet skuadra, është një shembull model për gjithë klubet shqiptare të futbollit. Është një skuadër që reflekton jo vetëm cilësi sportive, reflekton kulturë, ka një tifozëri të kulturuar dhe të edukuar që mendoj se po jep efektet e veta edhe në skuadrë, në tifozërit dhe në klubet e tjera. Dhe kjo është parë në, si që thashë më parë, në derbin e Tiranës, ku notën kryesore u për veten time javura tifozërisë së dyja skuadrave për performancën që patën, me parashtim të cakoreve që shanin, që më duket se ishin të guerrilësve të Partizanit. Për pjesa tjetër ishte... E për ligje një, fusha lojës, koreografin dhe temi ishte, kishe... Po. Fusha lojës, e për ligji... Fusha në kuptimin tapeti. Tapeti nuk ishte për t'i vunë notë negative, po nuk ishte edhe aty ku duhet për një derbi kryeqytetës, pra një stadium kryeqytet duhet t'jetë më stadium, më imbe, po me gjitha të, për shkak dhe të kushtet atmosferike, fusha nuk ishte në cilësisht, nuk e prishi lojën. Futbolu lujt, me fjallë. Edhe kjo ishte... Edhe po... Po ka dhe... Futboli... Sigurisht që po. Ndeshje ishte e fort, ishte një ndeshje që duhet marrë shembull nga gjitha skuadrat e tjera për shkak të grintës sportive, forcës, fair play që treguan lojtarët me njëri tjetrin, sepse një derbi në gjithë botën, sidomos skuadrat e derbi quhen dhe skuadrat e forta kur lumjet tjetër, për shembull Milani me Juventusin nëse i derbi, por derbi ka kuptimin e dy skuadrave në një qytet. Ktu ka lind fjala derbi nga anglishtja. Dhe që në botë, jo vetëm Shqipëri, por edhe në botë, vendeve qytetërore ka përplasje të mëdha, tifozërisht, lojtarësh, por kësaj radhe gjithçka shkoi model dhe që bile kishte zëra nga tifozëria e kryeqytetit të Tiranës, që nuk e përligje cilësisht Tirana atë pritshmërinë e tifozëve për organizimin, ishte shumë më i mirë se sa ajo që Katërkënçi. Që dha skuadra e tyre në fushë. Ndërkohë që ndryshe ndodhe me Partizanin, ata kishin tifozët u kënaqën, morën fitore, me një konkurent historik, me një rival historik, siç është skuadra e Tiranës, si thonë ata. Dhe që pra ata gjithçka ishte arritur. Kështu që varet nga këndë vështirë, por mendimin tim ishte një ndeshje luftuar dhe shumë kishte edhe ndeshje paralele në atë orë, ndeshje ndërkombëtare. Po ju them me bindje që pjesë dërmuese shqiptarëve e kanë shtyp butonin dhe kanë parë Tiranën me Partizanin, ose Partizanin me Tiranën. Jeton ka rival Skënderbeu në luftën për titull këtë sezon?
ose më saktë do ta pengoj pjesëmarrjen në Kupat e Europës Skënderbeun për të hedhur hapat e gabuara dhe për t'u bashkangjitur më pas Partizani, Tirana, Teut apo dhe Kuksi. Rivali i Skënderbeut është po vetë Skënderbeu, domthonë po ta kapsh nga ana e përgatitjes apo e lojtarëve që kanë, nuk është se ka domthonë ekipet janë shumë brapa. Kun edhe në ndeshjet e Kupave të Europës Skënderbeu ka bërë një paraqitje shumë të mirë. Mos harrim edhe në Moskë Skënderbeu domthonë bën gjë shumë mirë. Të llogarisëm dhe pjesën e tensionit dhe të tyrkoreve racistë që kishte, Skënderbeu prapë mbajti lojën, pavarësisht se humbi. Njëkohësisht në ndeshjen me Beşiktaşin, pasi dihet se Lokomotiva Moskë ashtu dhe Beşiktaşi janë ekipe me traditë, domethënë Kupat e Europës dhe jo vetëm në vendet e tyre. Por që kjo nuk besoj se do ndikojnë në ecurin e Skënderbeut. Tash rivali i Skënderbeut është po vetë Skënderbeu, ndërsa ekipet janë shumë brapa. Ndoshta themi ajo luftë dhe vendi 2 dhe 3. Që mund të jetë ndërmjet Kuksit, Partizanit dhe Tiranës. Këto vendet Kupat e Europës, themi të mund të për marrë pjesë në Kupat e Europës, ndërsa për kampionat besoj që do të vetëm Skënderbeu. E ka pronotuar titullin për të gjashtë herë apo? Të paktën me shpërshofën domun në këto 6 javë nuk është se njeh rival, ka fituar me Kuksin, ka fituar me pavarësinë e tat minimal, ashtu edhe me Tiranën, ndoshta mund të ishte diçka më shumë për ekipin kryeqytetas. Por dhe fitore të pasën ndaj Laçit, që mos harrojmë që vjet ekipi i Skënderbeut nuk është se ka fituar asnjë ndeshje në fushën e Kurbinës. E ta mbyllim këtë pjesë të parë të emisionit për të fokusuar më pas edhe pak tek ekipi tonë kombëtar, i cili në harkun e 4 ditëve luat 2 ndeshjet më të rëndësishme të gjithë historisë së futbollit shqiptar. Si e pret turi përballjen me Serbinë? Po më përpara të kërkoj ndjes, do doja të t'i bëj një rezume të përgjithshme formacionit të cilit Debjazi për të patur edhe ju një orientim më të saktë në përgjigje. Portier është afruar i Trit Berisha, i cili kam përshtypjes do të jetë titullar në dy përballjet e fundit. Orges Shevi është portieri dursak i kampionës së Skënderbeut dhe Alban Hoxha është portieri i skuadrës së Partizanit, ndërkohë që në mbrojtje është rritur Lori Kcanaj, Erisel Hysaj, Emir Leljani, Taulant Gjaka, Debatik Curi, Armir Ramani, Andi Lila, Mërgim Mavraj dhe Ancia Goldi. Ndërkohë që në mesfush, Ergjys Kaçe, Alban Mea, Amira Brashi, Ervin Bulku, Burim Kukeli, Emiliano Vila, Valdet Rama, Herolin Çala dhe Odise Roshi. Ndërsa sulmi përbëhet nga 7 lojtarë, Bekim Bala i është i gatshëm, është Kërdzen Gashi, është Sokol Cikaleshi, Hamdi Sali, Armando Bajushi dhe Edmond Kaplani. Kujtojmë këtu që janë 3 rikthime. Bëhet fjalë për Mejan, Valdet Ramën dhe Edmond Kaplani, të cilët nuk janë grumbulluar përgjatë 2-3 ndeshjeve të fundit së bashku me atë me misorin e Francës. Pikë së pari, zoti Korriku, si ju duket formacioni? Lojtarë të thirrë. Po unë mendoj që nuk kemi lojtarë të tjerë ne përveç tyre, që i ka lënë harres Debjazi, pra përkundrazi si bile ka shtuar të tjerë ke lista e tij. Këto janë futbollistët, pjesa dërmuese të cilëve, ose këto janë ata që e kanë çuar Shqipërinë deri këtu, pra nuk kemi ndonjë lojtar tjetër që i mungon formacionet i cili ka kontribute të jashtëzakonshme për grumbullimin e këtyre pikëve dhe që na kanë bërë të ndërrojmë për një pjesëmarrje në Francë në vitet që vijnë, pra europianët francezë. Kështu që unë mendoj që Debjazi, pra ky është brumi, ky është skuadra me të cilin ky do gatuaj formacionin që do ndeshë ditën e njëjtë me ekipin e Jugosllavisë. Për kulturë të telespektatorëve, neve jemi ndeshur me Jugosllavinë, ish Jugosllavinë dhe me Serbinë tash që quhet, nëse do e quajmë këtë bërthamën e ish Jugosllavinë, pamarrësisht se ajo ka qenë Jugosllavi me Kroatë, me Slovenë, me tjerë, po megjithëse po e quajmë këtë pjesën e mbetur me vjarr. Kemi ndeshur 6 herë, për cilave 5 herë dhe 4 herë na kanë mundur, një ndeshje ka dalë barazim në historinë tonë dhe një ndeshje e fituam në tavolinë ndeshjen që lytetor në kaluar në stadiumin e Partizanit Beogradit. Ndeshje zyrtare për kompeticione europiane ne kemi luajtur në vitin 1967 me Jugosllavinë, atëherë kam qenë fare fëmijë, na kanë mundur 2 herë në Tiranë 12-0, në Jugosllavi na kanë rraf 14-0, kanë qenë një skuadër e madhe dhe vitin që erdhi në 1968 ato dolën finale të kampionatit evropian me Italinë dhe u rrafën nga Italia me 2 ndeshje. Sa atëherë s'kishte penallti, u luaj një ndeshje, parë doli barazim, ndeshjen e dytë fitoi Italia 1-0. Dhe që atëherë ne nuk jemi ndeshur më me skuadrën e Serbisë tashmë, po e themi, dhe erdhi
Kjo erdhi momenti. Erdhi momenti. Kjo ishte dhe u ndeshëm vjet me shumë dinjitet, para që minuta sa u luajtëm në stadium. E pra pastaj dihet se si precipitoi ngjarja që nga ndeshja e futbollit u kthye në arenë politike ku shpalosen ndjenjat nacionaliste, më shumë të atyre, por edhe tonët, domethënë ju përgjigjen nacionalizmin të atyre me burrëri me trimëri siç u shkruaj në gazeta. Kuptohet që institucionet ndërkombëtare dhanë drejtësi dhe përgjegjësinë e majtën ato. Në këto kushte do zhvillohet pra në një atmosferë kur ne na duhet patjetër tre pikëshi për të shkuar në Francë, duhet të tregojmë veten se cilët jemi për të organizuar një takim model, për të treguar dhe atyre dhe gjithë që një ndeshje futbolli është një ndeshje futboll dhe nuk është një arenë ku duhet shpalosen ndjenjat nacionaliste, sepse jemi në vitin 2015 në një Europë të integruar dhe që gjëra të tilla nuk kanë asnjë lloj vendi për sa i përket pasqyrimit në një arenë, një ndeshje futbolli. Por gjithë kjo që thash unë për ta përmbledhë dhe ka atë ndjesinë vet tek futbollistët. Pra ata kanë përshtypjen se janë nën presion, pra kanë një përgjegjësi të madhe sepse gjithë sytë e shqiptarëve kudo që ndodhen gjithë botën janë ka ata për një pjesëmarrje aq të dëshiruar në kompeticionet e larta siç është kampionati evropian dhe më pas ai botëror. Dhe që unë mendoj që kjo është pjesa më problematike që duhet ta luftojnë ndjenjë ndërkombëtare dhe Biazi, pra t'ia heqë edhe ndjenjën emocionale lojtarëve tonë dhe ato të kenë mundësi që të tregojnë çfarë dinë bëjnë ata në fushën e lojës. Ndërkohë që ekipi serb nuk e ka këtë ndjenjë emocionale sepse nuk ka është i eliminuar nga pjesëmarrja në finale për shkak pikëve të pakta që ka. Dhe që, por që ndoshta dhe ata duan të rregojnë veten se cilët janë përballë tifozërisë së tyre që do të ndjekin nga ekranet televizore ndeshjen e televizionit dhe kështu që është një ndeshje që kërkon shumë zgjuarsi, kërkon shumë aftësi të lojtarëve për të dhënë fush skemat e përgatitura nga trajneri Debiazi që deri tashti ka qenë pothuajse i pagabushëm, pasi në një grup ferrë siç ishte ky për skuadrën tonë me Danimarkën, me Portugalinë, me Serbinë, Armeninë që është si neve, po që ne nuk e konsiderojmë, është skuadër shumë e fortë për shkak të numrit të popullsisë që ka, është një skuadër. Ndoshta shikoj, Armenia është ekip shumë i fortë, por bërtham edhe grupi tjetër e detyrohet të jetë në atë. Pikërisht në këto raporte ne kemi arritur të marrim pikë të pabesueshme në imagjinatën e çdo tifozi shqiptar në momentin kur u njohën me shortin, por që ja si rrodhin gjërat. Për sa i përket rezultatit, pastaj unë nuk jam në gjendje të parashikoj një rezultat, sepse jam për vete njëri emotiv për sa i përket futbollit, pra kthehem tifoz pa dashje dhe që bëhem skeptik për skuadrën që unë i dua, që i bëj tifozlik dhe në momentin kur ata janë prag ndeshjes mëdhaja, nuk jam gjendje të jap parashikime pasi bëhem dyshues dhe nuk mundem dot, pra tifozëria më marrëson atë logjikën sportive dhe që nuk di se ç'them për sa i përket rezultatit. Unë di të them këtë që pavarësisht rezultateve të dobta që ka ekipi serb, brenda ka lojtarë me potencial të mëdha, lojtarë që luajnë në klube shumë fuqishme europiane, lojtarë që teknikisht janë më të mirët e grupit, për sa i përket pra është më i miri në grup si individ. Teknikisht janë lojtarët më të mirë që ka grupi jon me përshtime të vogla. Kështu që do ta tregoj fusha ato rezultate. Si po organizohet kjo përballje e tonë? Mos po merr më shumë ngjyra nacionaliste se sa duhet ose kamar ato. Po fryhet më shumë. Nuk është se po merr, po është përballje kamar ato ngjyra. Domthon që mbas ndeshjes së një viti më parë, domthon fill të ndeshmen u mendua se çfarë do bëjmë dhe si do shkojnë ndeshjen në Shqipëri dhe jo më çfarë ndodhi në Serbi. Besoj që do ketë ngarkesë të tepër të ekipit kombëtar sepse është ndeshje vendimtare, ndoshta vendimtare për ecurin tonë europian. Do të parë ndeshje si shkojnë ngjarjet në Portugali. Por që besoj do ndikoj shumë edhe është presion tepër i madh që kanë lojtarët tanë, ndërsa këtë kundë tash me ekipin serb pavarësisht që janë në kotën 1 pikë, ato do
do bëjnë më të mjen, do tregojnë forcën e tyre. Edhe ndoshta edhe me të që ti prishin punë në Shqipëri, pasi në kushte të tjera, nëse Real gjarret do kishin rrjedhë ndryshe, ndoshta nuk do ishte ky presion, nuk do ishte fryrë kaq shumë kjo ndeshje. Por që mbas tetorit të kaluar, domethënë kemoj komplet rrje tjetër, nuk është më themi ndeshje në fushën e futbollit brenda tapetit, por është më shumë jashtë fushës. Si nga ana ajo themi është kaluar më shumë në anën politike sesa të sportive. Shpresojmë që mos ekipi kombëtar mos bie themi mos ta vuajë këtë pjesën e presionit që ka, ngarkesës që ka, por të jap më të mirë në fushë dhe mos të ketë atë ngarkesën që e jepet. Për sa përket ekipit serb, ashtu si tha dhe Korriku, është ekipi i cili domethënë përbëret ti ka lojtarë që vlen, domethënë ndoshta një lojtar i Serbisë vlen sa gjithë ekipi, sa gjithë ekipi jon. Por që prapë shikoj jam më shumë shikoj edhe si tifoz, ndoshta them se do marr rezultat pozitiv. Mendon se do të kthehet Mavra në qendër të zonës? Mavraj tha kam mbrojtje. Sakrifikuar 8 muaj. Sepse mungon edhe ajeti këtë ndeshje. Mavraj doli tha që kam sakrifikuar 8 muaj për këtë ndeshje dhe besoj do sakrifikoj edhe për këtë ndeshje, domethënë që të jetë prezant. Po mos harrojmë që është rikthyer edhe snajperi i kombëtarit, domethënë me e cili në javët e fundit ka treguar një formë shumë të mirë. Është lojtari i cili si në goditë standarda, por ashtu edhe në hapin e topit është shumë i mirë. Edhe forcë fizike të Ramës. Dekor Bekim Bala, Shkëlzen Gashi dhe Sokor Cikalleshi janë lojtarë të cilët pritet të përbëjnë sulmin e ekipit tonë kombëtar. Cikalleshi është një hap përpara Gashit dhe Balait, korrekt? Cikalleshi nuk ka fat më, vetëm i bie shtyllave. Edhe kështu që inshallah i kthehet fati, themi ne në gjuhën e tifozëve. Pra çlirohet do bëni një tas postoni pak si këtë. Ndërkohë që Balaj është titular tek skuadra e tij e Rijekës, bashkë me Roshin, ishin protagonistët e fitores fundit të Rijekës të kësaj javës fundit, pra që është një golador racë dhe ai, dhe ka qenë goli i tij me këmbë mbar që shënoi Portugali, ai që bëri na ka bërë shpresojmë për një kualifikim. Pra shpresoj që siç kishte epilogun, ai të ketë edhe prologun e kësaj të, si që prologën të ketë dhe epilogën, pra mbyllin e këtyre ndeshjeve, unë mendoj që është sulm shumë i mirë, sulm me gjak të ri, me djem të ri, të fuqishëm, që luajnë në ekipe profesioniste shumë të mira, njëri luajnë në Turqi, tjetëri në Sloveni, në Kroaci, dhe që janë vënde ku kultivohet futbol i fort, mendoj që ne nuk do të vuajm tek vije para sulmit, unë mendoj që detyra më e vështirë do ta ketë mesi i fushës, që duhet i furnizojë këto futbollistë sulmues me topa gjatë gjithë kohës në mënyrë që të konkretizohen me gol. Ne nuk duhet se ne po merremi vetëm me këtë ndeshje. Ana taktike sot zhvilluar edhe seanca parë stërvitore. Unë mendoj që ka që kryesisht stërvitje let, nuk ka bërë përgatitje. Mu më përqeju deklarata e Debiazit e fundit, që tha unë nuk e kam farë frikë Serbin, unë nuk e ditë është se sa realiste është kjo deklarat, është për të mbajt ekipin karikuar dhe që me një mendim psikologjik që neve do të mundim më ta, apo ky këshu me ndonë, pra sepse Debiazit është një tranjer karriere, është një profesionist i vërtet i futbollit evropian, sepse është kultivu si futbollist në Itali, në Udine, ka luajtur edhe ke Interi dhe në skuadra të tjera, ka drejtuar skuadra shumë të mira gjatë karrierës vet dhe futbollin e njeh si profesionist. Dhe plus pasaj edhe shkolla e futbollit lindore, siç ishte kjo e Shqipërisë para e pjesës ballkanike. Gjatë këtyre viteve që ai drejton kombëtarin, ka qenë një eksperiencë shumë e madhe për të, dhe ndoshta ai në momentin e tij e ka përgatitur ndeshjen dhe unë shpresoj që aktorët para futbollistët të realizojnë projektet që ai kanë kokë. Unë mendoj që skuadra nuk do të jetë agresive me pressing, pra nuk do të fillojë lojë një skuadër që ushtron presion me kundërshtarin në pressing, siç luajnë Barcelona, Real Madrid, apo skuadrat tjera, Bayern Munich, etj. Sepse
për vetë potencialet që neve kemi dhe atë që duam të arrim, unë mendoj që ai do ta përqendroj skuadrën mes fushës dhe në mbrojtje momentin e parë, pra do ta presi Serbinë, do ta shoh se si do të funksionojë Serbia dhe më pas minutës 10-15 pjesës parë, do të vendosë se çfarë moduli do të aplikojë gjatë gjithë pjesës tjetër të ndeshjes, pra asaj pjese të mbetur. Unë shumë mendoj se skuadra do të tregojë dhe matur për të mos psuar, për të mos bërë gabime, sepse gabimet janë kushtueshme, sepse nuk ka më ndeshje të tjera. E kemi presion e rezultatit në këtë radhë? Patjetër. Patjetër që po, sepse është një shans. Është një shans shumë i vështirë për të përsëritur, për të ofruar kaq shumë afër kualifikimit për në kampionat, për kompeticione të tilla, pra më afër se kaq kemi qenë ndonjëherë. Kështu që kriza rezultate dhe presion rezultate është patjetër i ngulitur këtë gjithë mendjet e futbollistëve, pra sepse është ngulur këtë gjithë fizorie shqiptare, ku do ja pra presin me padurim një rezultat pozitiv. Por mos harrojmë që është kjo ndeshje, është edhe një ndeshje tjetër. Është ndeshje me Armeninë. Janë edhe dy ndeshje tjetër në rastin më të keq. Pikrisht, kështu që ka rrugë për të bërë, po e mira ishte që të kishim hyqysh në mos rrezikonim pa ndeshje play-offi dhe që kjo varet shumë pastaj edhe nga Portugalia. Ndeshja mes Danimarkës, mes Portugalisë dhe Danimarkës në Lisbonë do të luhet pikërisht edhe ajo në datën 8 tetor apo. Unë mendoj që portugezët janë një skuadër me emër të madh, pavarësisht se sa trofe kanë si përfaqësuese, po janë një skuadër që kanë qenë në lidhën e futbollit evropian dhe atë botror. Ka futbollista më të mirë që luajnë në Europë me klube shumë fuqishme, ku spikat patjetër Cristiano Ronaldo dhe shokët e tij që janë aty dhe unë mendoj që kjo skuadër nuk bën lëshime, pra nuk i bën ato kalkulimet që dëgjojmë her pas here nga tifoz të smur që kjo këtu e lën, kjo fiton, kjo këtu. Nuk është Portugalia ajo skuadër e cila toleron. Pra unë mendoj që ato do japin çfarë kanë për dhënë fush për të marrë rezultat maksimal. Pastaj se sa do të dalë loja do ta tregoj 90 minutësh i takimet me Danimarkën që uroj që Portugalia ta fitojë dhe të jetë një bonus shumë i mirë për skuadrën tonë, sepse edhe kështu ka edhe kështu kualifikimesh, me fjalë që me këmbët e tjera të kualifikohet edhe na hecë edhe në një herë një kualifikim të tillë. Uroj që Portugalia ta mundë Danimarkën dhe që neve të na lehtësohet puna për të shkuar direkt në Francë në vitet që vijnë. Si e shikoni ju atën? Duke nisëm nga fundi i bisedës Korrikut. Italia në shumë raste jo vetëm ka ecur, është kualifikuar, po ndoshta edhe ka fituar trofeun me këmbët e tjera, duke shkuar deri në fazën e themi gjysmëfinale apo duke kaluar grupet me forcën e ekipeve tjera. Besoj që trajneri De Biasi do të përdor besoj të cikalleshën në sumë për të dhënë më shumë forcë, ndërsa mbrapa besoj do jep ajo do jetë dinakëria dhe shpejtësia gashit, pasi është një lojtar i cili shfrytëzon në maksimum rast që jepen. Mos harrojmë që kemi lojtar të tillë si Lenjan i cili në krah është, do të themi, shumë i mirë me krah dhe shumë i mirë për krosime. Domthon duke dhënë një plus sulmit nëse është cikallesh duke para apo edhe bala, domthon forcën fizike dhe shtatëlartësinë që kanë domthon. Besoj që do përdor më shumë dhe kap nga ana fizike, sepse lojtarët e Serbisë janë lojtarët që luajnë në Premier League, pjesa më e madhe, dhe lojtarët që luajnë më shumë lojë fizike sesa te teknike dhe taktike. Do jetë një lojë më shumë ndoshta deri diku nervash, po edhe studime, se dy ekipet ndoshta më shumë ekipi jon do studioj kundërshtarët dhe më pas do veproj apo do hidh në sulm apo do si do rregulloj, si do menaxhoj ndeshjen. Mes fusha besoj që është themi me ekipin e mes. Me çfarë po perceptoj, pavarësisht se luajmë fushën tonë, jemi detyruar të luajmë sipas rregullave të kundërshtarit apo jo. Shikoj, mos harro që tash ne kemi presionin mbi supë, por kemi edhe një kundërshtar i cili na letë shumë herë me forcën e. Ke lojtarë të cilët luajnë në Premier League me ekipet kryesore, ke lojtarë të cilët luajnë në Itali dhe me Inter apo edhe me ekipe tjera, të cilët do nxjerrin lojën, do e shfaqin atë dhomtin që kanë. Kështu detyrimisht ke presionin, pavarësisht se luan në fushën, ke presionin, por ke edhe atë që duhet të studiosh dhe të marrësh rezultatin, sepse në fund të fundit rezultati duhet, dhe jo loja që
që do bëhet apo edhe spektakli. Kështu është më mirë një rezultat pas spektaklit. I druni ndonjë incidenti të mundshëm në Elbasan Arena ditën e ndeshjes, zoti Korriku? Unë mendoj që jo. Që mund ta prishë edhe atë triumfin. Unë mendoj që jo, sepse e para punës se do të prishte gjithë imazhin e asaj që arrit, pasi institucionet ndërkombëtare na dhanë drejt neve, pra që bën fajtore tifozërinë edhe organizatorët e takimit që u luajt një vit më parë në stadiumin e Partizanit Beogradit. Unë mendoj që shqiptarët dinë të bëjnë, të organizojnë takime dinjitoze, takime model, siç kanë qenë gjitha takimet ndërkombëtare me përjashtim të Kuksit me Legjën e Varshavës, që prishi, ka qenë një precedent i jashtëzakonshëm në të gjithë historinë e ndeshjeve ndërkombëtare që ka bërë ekipi jonë përfaqësues. Ajo Kuksit. Për mos ta prekur për shumë gjë, por edhe nuk patën shumë faj. Dhe mendoj nuk është moment të shqiptarët analizuar, por jemi penalizuar vetëm në atë ndeshje. Me dënime fushë, me dënime, nëse gjitha ndeshjet e tjera, në gjithë historinë e futbollit shqiptar që fillon që në kohën e Zogut dhe në ditën e sotme, neve kemi organizuar shumë mirë dhe kemi ditur të presim ekipet e tjera që kanë ardhur si klube dhe përfaqësuese, i kemi konsideruar si futbollistë dhe jo si përfaqësues politik të vendeve që neve ndoshta nuk kemi shkuar mirë edhe mas vendosjes së demokracisë, pra nuk i kemi për zemër, sepse ka popull që i ke për zemër, ka popull që si ke për zemër. Unë mendoj që janë marrë gjitha masat të tilla që ndeshja do shkoj shumë mirë, sepse është një organizim i tillë që e gjithë stadiumi është pajisur, pra gjithë tifozët janë pajisur me biletat të nominuara. Pra çdo kush që do marrë pjesë është identifikuar se cili është. Pra është një, si ta themi me fjalë më të thjeshtë, është një tifozëri zgjedhur. Është gjithë tifozëria, pra kanë shkruar. Është normale edhe kjo ngrihet pyetja. Po mendimin tim përpara se të ndodhë ngjarje, derisa un bile jam i çiki pak kënaqur edhe që këtë atmosferën e kësaj ndeshje shumë pritur, mua me thënë drejtë ma ka ftuar pak qendrimi i medjave, sidomos medjave online, që kanë filluar me këtë patriotizmin folklorik, i them un, duke hartuar legjenda, jo kanë hyrë kaqja gjendë, kështu tifozë huligan, jo ata janë mes jush, jo do i hidhen kaq drone, jo do i bëjnë incident ato buzë, jo. Von banalitete që janë të denjë për popull tepër inferior përsa i përket nivelit inteligjencës, dhe jo shqiptarëve që nuk e hajnë kollaj sa punën për djathtë. Pra, gjitha këto gjëra më thënë drejtë mua nuk pëlqen dhe kanë krijuar një atmosferë jo sportive. Në vend që atmosfera të ishte konsideruar sportive, pra të kthejë një atmosferë e këndshme për futbollistët, për tifozërin, pra të ishte një atmosferë sportive, këto gjithçka e kanë konsideruar dhe e kanë kthyer në një ndeshje, a thuhet se janë duke luajt 11 diplomat shqiptar me 11 diplomat serb, dhe do vendosin për fatet e Evropës, e Ballkanit e tjerë e tjerë. Ashtu pra thjesht një ndeshje futbolli dhe le ta konsiderojmë e pa diskutueshme. Dhe që si e tillë do trajtohet, dhe që do shkoja që mirë, sa që kjo do të shërbejë si një leksion shumë i mirë për serbët, që duhet të mësojnë se si organizohet një ndeshje nga komshitë e tyre shqiptarë. Po e thonë, dhe shkurtimisht, sepse jemi në linjë me fundit të emisionit. Dhe tifozëria, apo dhe opinion publik është pajtuar me idenë që është një ndeshë futbol dhe është asgjë më tepër, dhe duhet të thjesht të japin atë rëndësi, domethënë mbështetje që duhet ekipi, dhe jo temi të ngren ato, siç thotë Korriku, domethënë të ngren legjenda për këto lojtarë apo për ato që ndodhen në Serbi. Besoj që do jetë një ndeshje e qetë, për vetë faktin se organizatorët kanë marrë masat e nevojshme dhe nuk është se do lënë hapësira për gjëra të tilla. Mos harrojmë që në stadium do këndojnë dhe këngëtar serb, gjë që ndoshta deri diku nuk u pritet nga shumë mirë nga tifozëria, po nga ana diplomatike shumë arrir këtë gjë. Dhe si e parashikoni ndeshjen, një mendim të fundit të shkurtër edhe? Ndoshta mund të them për pavarësisht se ndoshta nuk na pëlqen një barazim. Por ju Korrik? Po të flasë si tifoz, do fitojmë. Po të flasë si qytetari thjesht, edhe i barazim do më pëlqente, duke llogarit fitore në Portugalisë edhe duke shpresuar ndeshën tjetër. Do mendoj që do fitojmë edhe me Armeninë, po është ndeshje e vështirë, nuk e parashikoj dot. Ne i urojmë kombëtarës më të mirat në këtë përballje dhe me kualifikimin në Francë 2016, duke
kaluar me sukses të dyja përballë, qoftë atë me Serbinë, po edhe atë mbas 4 ditësh me Armeninë. Falenderojmë të ftuarit të kësaj mbrëmje, falenderojmë dhe ju të ndëruar miq dhe mirë takofshim tonë në ardhmë.